Ka 13 vjetë që Kosova është e lirë dhe 5 vjetë që është shpallur shtet i pavarë. Të gjithë u gëzuam atë ditë. Unë e dua shumë Kosovën, sepse këtu jam lindur, këtu po rritem, po shkollohem dhe po edukohem. Në vitin 1999 kishte shumë lufta të mëdha nga armiku serb. Shumë njerëz dhan jetën për Kosovën tonë të dashur. Ata u flijuan, dhan gjak. Edhe ne duhet ta mbrojmë Kosovën, siç bën edhe trima tanë. Po si mbrojt Kosova? Kosova mbrojt me punë, drejtësi dhe sinqeritet! Në ditën e flamurit, nga çdo om, vjen zëj burit. Mu në ditën e flamurit, nga çdo om, vjen zëj krimit. Në këtë ditë të bashkimit, jam Kosova e krimëris, lulja e bukur e Shqipëris. Më qaj i të shpim biluri, e më ta të tret flamuri. Jam Pulqini, jam Malësia, edhe mua më tret liria. Jam Malësia e det gjallurit, jam Shqipon, jam pas flamuri. Unë jam qami, të këti di, Shqipëri të qofë sa falë, të kam nënë e më këtë djallë. Jam Preshevë në Rëmoj, nuk mund më të duroj, jam flamuri ku që zë, së rritë do të më në robëri, e dashën në Shqipëri. Jam e një porosi, të falë nga me bimtarët, lot e djesë më raritarët, lërë në vetë të mërgimit, shtruan sotën e bashkimit. Mu në dita në mërtej, rëshë më Shqipëri për jetë. Një fjallë për